Mëngjesin e nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN, ky është ditar informativ i mëngjesit, ne ndalemi me mëngjesisht tek zhvillimet kryesore të ditës. Sot do të mësohet në orën 11 masa e sigurisë për e gjykatës për Sali Berishën, pasi dy avokatët e tij mbrojtës një ditë më parë kërkuan edhe 24 orë kohë. Dy prokurorët e SPAK, ndërkohë Arben Kraja dhe Enkeleta Milonaj, kërkojnë një vetëm mas arresti shtëpiak me mbikëqyrje policore, sikurse u bë e ditur dje, por edhe ndalim të takimeve me personat të tjerë, veç atyre me cilët jeton Sali Berisha. Ndërkohë, zoti Berisha sot këtë vendim pritet ta mësojë në protestën e thirrur përpara dyerve të gjykatës së lartë. Atje ku pritet të merret edhe një vendim për vulën dhe logon e Partisë Demokratike pasi trupa gjykuese ka shqyrtuar ankesat. Detajet i marrim në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë me kolegët që do të ndjekin këto zhvillime të ditës, Ervin Koçi dhe Fiorella Beleshi. Njëri do ta sjell në vëmendje edhe një herë këtë betejë ligjore për drejtimin e Partisë Demokratike dhe Fiorella e shoh që ndodhet mes protestuesve na sjell pas pak detaje se çfarë pritet gjatë ditës së sotme. Por fillimisht Ervin, gjykata e lartë pritet të marrë një vendim për vulën dhe logon e Partisë Demokratike. Çfarë do të presim? Çfarë nis nga sot? Nuk e di nëse më dëgjon Ervini, tentojmë edhe një herë të lidhemi me të. Na pret kolegu Ervin Koçi pranë gjykatës së lartë, atje ku sot do të nis do të merret një vendim, nis shqyrtimi në fakt, sepse nuk do të presim sot një vendim. Një betejë ligjore e nisur që në dhjetor të vitit 2021 dhe pas 2 vitesh i rikthehemi përsëri këtë herë në dyert e gjykatës së lartë. Ervin, po të pyesja pak më parë, çfarë pritet nga sot dhe në vijim, sepse sigurisht që sot nuk do ta kemi një vendim. Kolegjet civile gjykatës së lartë do të marrin me shqyrtim padinë e Partisë Demokratike të përfaqësuar nga Komisioni Përkohshëm i Rithemelimit, i cili kundërshton vendimin e datës 3 mars të këtij viti, ku gjykata apelit rrëzoi vendimin e gjykatës së parë të gjyqtarit zotit Agron Zhukri, i cili drejtimin e Partisë Demokratike ia la Komisionit të Përkohshëm të Rithemelimit. Është kjo shkalla e tretë e gjyqësorit e cili do të marrë në shqyrtim tashmë një çështje prej 2 vitesh që debatohet në opinionin publik, por edhe në arenë politike shqiptare se kush është kryetari i Partisë Demokratike, kush e drejton Partinë Demokratike dhe kush e përfaqëson atë. Tashmë trupa gjyqësore e përfaqësuar nga gjyqtari Arben Kalaja, relatori i çështjes, Ervin Pupë dhe Dariel Sina Antart do të marrin në shqyrtim dokumentacionet secilës spalt, pasi blen theksohet është mbledhje në bazë të dokumentave, pra është mbledhje me dyert të mbyllura të gjykatës, e cila do të çirtojë vetëm pretendimet e palëve në bazë të dokumenteve të depozituara dhe pritet që të dalë me një vendimarrje, e cila në vetvete ose do të rikonfirmoj vendimin e gjykatës së apelit ku kërkoi rigjykimin nga e para të çështjes ose do pranoj mund të themi kërkesën e komisionit të përkohshëm të rithemelimit duke lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë, çka mund të themi do të gjente një rrugë më të shkurtër duke dhënë përgjigje se kush është kryetari i Partisë Demokratike, pas në këtë mënyrë do të ishte komisioni i përkohshëm i rithemelimit i kryesuar nga zoti Sali Berisha. Gjithsesi gjykata e lartë duke se ka zgjedhur ditën e fundit të vitit 2023 për të marrë në shqyrtim një nga çështjet mund të themi më të nxehta të politikës shqiptare, e cila tashmë prej më shumë se 2 vite, siç e përmendëm pak më parë, është ende në pritje të një përgjigje. Dakord, është unë e përmenda edhe në nisje që është një betejë ligjore nisur që në dhjetor të 2021-shit me dy kuvende kombëtare të Partisë Demokratike, Sali Berisha, Lulzim Basha në ato kohë nga ku se cili pretendoj se ishte konfirmuar sekretari i Selis Blu, një çështje që më pas u ndoqet edhe nga zoti Ali Bejaj. De facto nga sot ne do të nisim të kuptojmë në përballjen gjyqësore që tashmë ka mbritur në dyert e gjykatës së lartë, nëse do të kemi një kthim në pikën 0 apo nëse do të kemi një konfirmim të Sali Berishës apo jo. Pikërisht nëse vendoset një kthim në pikën 0, pra që çështja të shkojë nga e para për gjykim në shkallën e parë, praktikisht zoti Berisha humbet edhe kartën që ka përdorur deri tashmë në opinionin publik që un kam një vendim të gjykatës së shkallës së parë, e cila ka njohur komisionin përkohshëm rithemelimi dhe vetë atë si drejtues të Partisë Demokratike. Nëse kthehet në pikën 0, atëherë bie edhe kjo alibi. Nëse rikonfirmohet, mund të themi vendimi i shkallës së parë, praktikisht gjykata e lartë do prishë vendimin e gjykatës së apelit të shkallës së dytë gjyqësorit duke lënë në fuqi vendimin e zotit Zhukri, pra duke i dhënë dhe një përgjigje mund të themi drejtimit të Partisë Demokratike duke lënë atë zotit Berisha. Gjithsesi do jetë në bindjen e gjyqtarëve, treshës gjykuese të kolegjit civil të gjykatës së lartë, i cili do të vendos mbi këtë çështje e cila e përmendëm pak më parë ka krijuar goxha debate në opinionin publik, e cila në vetvete nga gjykata e apelit mori përgjigje vetëm pak ditë para skadimit të afatit në regjistrimin të zgjedhjeve
vendore të 2023-t, dhe tashmë duket lajmi i mirë i cili po shqyrtohet përpara zgjedhjeve parlamentare të 2025-s dhe vendimarja e gjykatës së lartë mund t'i japë dhe kohë për t'i dhënë një përgjigje përfundimtare kësaj çështje përpara se sa ky subjekt zgjedhor të fillojë të përgatitet për parlamentaret e 2025-s. Po sa kohë mund të marrë Ervin sepse ka një ligj për partitë politike që detyron gjykata të shqyrtojnë çështje të tilla ndoshta edhe me përparësi apo jo? Gjithçka varet nga vendimarrja e gjykatës së lartë. Nëse lënë fuqi vendimin e shkallës së parë, praktikisht është ecauruar gjithë rrugtimi ligjor i kësaj çështje. Nëse kthejnë çështjen për gjykimin në shkallën e parë, do të jetë më pas gjykata civile e rrethit gjyqësor Tiranë, e cila do duhet të caktojë sërish një gjyqtar tjetër, pasi një nga argumentet e gjykatës së apelit ishte që gjyqtari zoti Akron Zhukri ishte në konflikt interesi dhe nuk duhet ta shqyrtonte këtë çështje, pavarësisht se vetë zoti Zhukri kishte shprehur përpara që nuk mund ta shqyrtojë dhe gjykata kishte caktuar sërish këtë. Në këtë mënyrë, pas aktimit të trupit tre gjysore në gjykatën e shkallës së parë, do duhet të jepet një vendim sa i përket sërish padisë së bërë nga që nga mund themi kërkesës së bërë që nga dhjetori i vitit 2021, do të marrë një përgjigje nga shkalla e parë, e cila mund të apelohet sërish në apel dhe praktikisht mund të kemi një rikthim të gjithë situatës që ka ndodhur deri tani ku 2 vite kohë nuk i kanë dhënë ende përgjigje se kush është kryetari i Partisë Demokratike ligjërisht. Dakor, do të mësojmë sot nëse do të marrë kohë gjykata e lartë, sa kohë do të marrë, cili do të jetë vendimi, megjithatë Ervin, duke qenë se është paralajmëruar që spikerisht sot në 27 dhjetor teksa gjykata e lartë mlidhet për të nisur shqyrtimin e ankesave të dy palëve me trupën gjykuese që ti përmende, është lajmëruar edhe një protestë e demokratëve. Fillimisht me Ervinin duat ndalem sepse shoh që është në ambientet pas gjykatës lartë, çfarë vëren aty, masa të shtuara, sigurie, çfarë ke parë? Gjykata e lartë prapa krave të mi është hyrja kryesore, është hyrja e dytë më saktë e gjykatës ku fut administrata dhe më themi përfaqësuesit e palegjësorë të është rrethuar nga punonjës të rendit, nga punonjës të policisë, të cilët në mas kanë marrë më themi në mbrojtje godinën e gjykatës së lartë. Krahas forcave të policisë janë dhe forcat shqiponja, janë dhe më themi dhe struktura të tjera të posaçme të policisë, të cilët në rast agravimi të situatës apo që ka marrë masat e tyre për të ndërhyrë dhe për të, më themi, mbarvajtur veprimtarinë e gjykatës së lartë. Në rend të thotë se gjykata e lartë është një është trupa më e lartë gjyqësore sa i përket çështjeve që hetohen apo gjykohen në Shqipëri, ku më themi shkalla e tretë gjyqësorit, e cila në vetvete përfaqëson një institucion të rëndësisë së veçantë ndaj dhe forcat e shumta të policisë ka rrethuar atë ditën e sotme. Dakor, zhvendosemi ndërkohë në ambientet përpara gjykatës, me Ervin Koçin do të ritakohemi përsëri më tej.